Yes! Patrick Bonari! Hey, Kushepar, awesome and prayer. Och jag drar på och när du har till babben och sen i stor katan sa det och nu kan svid vlau kastriati och element i vlau i vän och kariden vän linjet vän Hadisa! Svenskane! Percent Bonari! Ja, Gustan, jag vill här. Heroi de vet. Du sviter malle. Papi de vet. Heroi Patrick Bonari. Morin med mer till trappisen de vet. Menti Bonari. Castrian Bonari. Vem här. Du sviter som malle. För ni som vill tiga Londra. Sen Bonari, ja, Gustan. Papi de vet. Heroi de vet. DJ Iso! Mosh mendje njerëzve që i kanë bërë 2600 km vrap. Sepse është e vështirë me besue, edhe vetë unë nuk e kuptoj. Pavarësisht dhimbjes, e lodhjes, të vazhdueshme që nga dita numër 3. Sepse ditën e parë, dytën i pata këllaj. Ajo e treta bari me fol me veten. Edhe ishte hera e parë që e pyeta veten. Si do vrapoj nesër? Sepse dhimbja ishte aq e fortë sa s'po ngresha dot, se isha i shtrim. Edhe isha të kjo makina me rrota, shtëpia me rrota. Bravo Sepi! Bravo! Edhe një i zam që më thot Qobab. Aty kom lidh vendin jem qu, sepse personi që kisha me vete s'heste dot me atë makinën, me fut të treni, me kalu në Francë. Edhe të nesër me vrapova 6 kilometra, e me radhë, deri këtu sot, 2615 kilometra. Por normalisht sfida nuk marrën këtu. Kjo është i fest për hyrjen të... Para se të harroj du të falenderoj ca njerëz që e kanë bërë këtë sfidë të mundshme. Se me të vërtetë e fillova vetëm që ta bëj këtë mundshme. Për të stërvit, për këtë vrap, por planifikoj rrugën, çdo detaj që ju as nuk e imagjinoni. Stefani është personi
që e ka botë mundshme. Mirë se na erdhe, si ishte Mirë si e gjeta. Aventura fix aventurë. Aventurë sfiduse, por mbi gjitha shërbyse. Ditën që u nisa e kom di që do jetë e vështirë, por jo kaq e vështirë. E kom di që do ketë rreziqe, por jo kaq rreziqe. Maksimumi që kom mendu në i gjarë për rrugës, po jo me përfundu domethënë me i pikë ku në një moment domethënë në futa në rësirë dhe ishim Kroaci, ishin këto rrugë të vogla, rrugë komsore, rrugë dhish që themune. Edhe ishte një farë gërmine, një shkom, një 15 metra. Edhe aty e kom pa prerë farë veten rrezik shumë. Por fatmirësisht do ulla edhe makina, trafiku ka qenë problem shumë, sidomos në Kroaci. Pra, Kroacia ka qenë shteti më sfidues. Kishte një moment që mendove me thënë jo, stop. Absolutisht asnjëherë. Asnjëherë. As nuk e kam çuar në përmend. Çfarë s'më Se ndërmoret këtë nisëm, cili ishte qëllimi që vendoset të niseshit nga Anglia për të ardhur me linjën tuaj në këmbë? Po karriera e vrapit ka filluar para një 2 viteve e gjys. Unë fillova aksidentalisht vrapin një mëngjes, u bona pak me nerva me trajnerin. Gjithmonë e kam pas marak të barkun rrafsisht kur kam qenë dikur 15 vjeç. Edhe vrapova të një punë që unë e kisha një 60 km larg. Vrapova. Unë mundova me vrapu se pas 50 km u dërzova. 9 orë gjys se bona dot. Aty më filloi domon kapi inati. Por edhe vrapin pëlqej sepse diçka që më bën me ndajt me veten shumë, me reflektu. Edhe nga aty domethënë më bësi pasion. Pastaj pas një 6 muajve që i bie kësaj kohe pak a shumë, e bona i pyetje vjetje thash. Çfarë do desh të më shkon tropoj me vrap? Mirë për ngeli si ide. Edhe këtë vit, që u futëm 2025-ën, më rikujtu prap. Edhe thash, shumë e kam folë për këtë punë, për s'kom bëha si gjë. Do t'a bëj. Edhe mbi gjitha, thash me që babi bën 10 vjetorin këtë vit që ka ndru jetë, thash do t'ja dedikoj vrapin babit edhe do shkoj nga shtëpia ime te shtëpia e babait. Edhe unë besoj që për çdo gjë që ne vejmë qëllim jetës, në qoftë se arsyeja nuk është e fortë mjaftueshëm, ëndra gjithmonë ngelen ëndra. Edhe unë kisha këtë arsye shumë të fortë, për këtë arsye nuk e kam çu asnjëherë në përmend që të tërheqem. Vatë edhe një mesazh që lidhej me shëndetin mendor. Përse e preket këtë gjë? Sepse kam vujt vet. Edhe e vuj. Por nuk e lej domethënë nuk e lej me mbloku mua si mblokon të përpara. Vrapi ka qenë një faktor shumë kryesor për mua për të përmirësuar cilëtetin e jetës time. Edhe hera fundi që unë jam gjuar për shembull pak si me mendime të tepërta, ishte sot. Është pa besueshme. Vrapor 2600 km dhe ndihesh pa vlerë. Ç'a ndodh? Edhe e bëj pyetjet, ja bësha pyetjen vetit. Nëse s'ndihesh me vlerë tash kur do ndihesh? Që ke 36 ditë që vrapon, po bëni diçka që shumë pak njerëz e kanë bërë. Jo që se kanë bërë edhe më shumë se unë. Por nga Cambridge-in tropoj, besoj se do ketë tjerë ta bëjnë. Ose të paktën nuk ka pas. Në lesa e fundit, ku do jetë? Takimi? Unë këte e kam danë 2 faza këtë projekt. Një ka qenë projekti Tropoja, hajsim në babi. Edhe do ndaloj të Indiri Kadri Ponari, që është babaj, ku t'ja dedikoj këtë vrap. Dhe pastaj nga aty të nesërmen me kismet do nisëm drejt jugut. Edhe do t'a përfundojnë Ksamil. Të bëj ca ditë plazh. Janë besoj edhe një 500 km tjera. Një nga arsye që e vendosa ta bëj këtë sepse nuk më pëlqen ky numri 2750, du ta kaloj në Tremishin. E dyta është suporti normalisht më i madh ka qenë shqiptar. Kështu që du me të vërtet ta kaloj edhe Shqipërinë, domethënë se kalova 9-8 shtete. Nuk ka kuptim vetëm sa me hyn Tropoj, du që t'i bie edhe Shqipërisë domethënë cep edhe kjo është ide. Faleminderit. Faleminderit.